Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Наш и ваш гостин вечерва е председателот на политичката партија Алијанса за албанците Зијадин Села. Моето прашање би било ако може господин Таравари еве да речеме делумно од дома да ги извршува своите функции, зошто господин Села ако е во ситуација да биде изолиран, да не може од дома да врши претставничката функција. Форма се си по пропозохет кјо ndryshim rregullore, fatkeqësisht prapasaj e ka atë tendencën e keqe për ta llogaritur deputetin vetëm si makineri votuese të asgjë tjetër. A duhet deputeti të jetë vetëm ai i cili e bën 61-shin për t'u askuaru, apo duhet të jetë deputeti përfaqësues i popullit i cili duhet marr fjalën dhe të flasë aty? Të rëqeme, Senatot në Shpanija zasedavashe online za da ja potvrdi posledната ratifikacija në protokollot za Severna Makedonija da stane členka na NATO. Në këtë përbërje parlamentare, në qofë se keni vrejt paraqitjet e deputetve të koalicionit Alianca dhe Alternativa, nuk ka fjalim në të cilën me padrejt, kryetari parlamentit nuk dërhyrë, nuk mundohet që t'i nxjerrë nga tema, ti pengoj në fjalë, imaginoni çfarë mundohet në këto seancë online që të tjetë. Кога ќе ве прашаат за ставовите на ВМРО ДПМНЕ поврзани со Грција, Бугарија, законот за јазици, велите, тоа се теми од национално значење. Кога ќе дојде ред за нив, ќе разговараме, ние не одстапуваме од нашите ставови. Сега зборуваме потенцијално за соработка на локалните избори, а таму се некакви други теми важни. Ако коректно ве цитирам. Јене пара пунес, коалицион пара зједор, Alianca për Shqiptarët, për sa kohë që ka tema etnike të hapura, nuk bën më asnjë parti politike. Останете на овој канал, разговорот со господин Села е по краткиот рекламен блок. Еве на назад со емисијата 360 степени, Зијадин Села, председател на Алијанса за албанците, наши ваш гостин вечерва. Добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер, фалендери, пуфтеси. Генералниот секретар на вашата партија вчера објави дека е позитивен на коронавирусот. Дали сте во контакт со него? Како е господин Таравари? Па тјетер че јам на контакт, а им брам. Ме ка информуар ме телефон че është ка дал позитив. Ве... Edhe sot për para se të viktu u dëgjohë, jam vazhdimisht në kontakt me Zotin Taravari. Natyrisht që ai është pozitiv, do të shohim, po besoj që do të kaloj, sepse Zotin Taravari nga karakteri është i fort, është mjek me profesion, dhe ma mirë mëndje që dhe uroj që sa më shpejt të kaloj edhe këtë sfidë. Да, да му посакаме што побрзо да оздрави, ако болеста е опака и нема правила, за жал. Фаткецисht што është. Кјо смунди është е папарашикушме. Варет, ке дикуш нук ка спак симптоматологи, ке дикуш ка симптоматологи të бут, ке дикуш кон рënd, по unë mikut dhe sekretarit për gjithshëm partis ju uroj që ta kaloj sa më shpejt. Вие немавте контакти со него денојве, за да се секирате? Тоа дик ја, но кам пасам на и контакт. Да. Добро, прашавме во обштината, велат дека за се што им треба го контактираат, во контакт се со него, дека може, не целосно, делумно да ги извршува и граначалничките обврски. Овој вовет го правам поради една друга тема која што е актуелна денојва, тоа е предлогот за измена на деловникот на Собранието. Вашата партија е меѓу опозицијските партии кои што поднесува амандмани, практично ги блокира измените таму. Моето прашање би било, ако може господин Таравари, еве да речеме, делумно од дома да ги извршува своите функции, зошто господин Села, ако е во ситуација да биде изолиран, да не може од дома да врши претставничката функција? Mirë vjen mirë që nuk ma drejtuat pyetjen se shpesh drejtojmë pyetjen nga gazetarët ndryshëm thotë pse bëni amandamente ju. Parlamentarizmi dhe opozitarizmi ka të bëjë me amandamentet se ne si jemi atje për të nduar këngë, po kjo është punë e përditshme që e bën partitë politike. Natyrisht e para gjërat e bukura janë kur sillen me konsensus. Dhe këtu s'ka pas asnjë konsensus, po shkohet në mënyrë të njashme. Nga në tjetër e vërtet është që kushtetuta kërkon prezencë fizike për të mbajtë seancat plenar.
ashtu edhe në këshille e tjere e tjere. Është pjesë e obligimeve dhe detyreve të cilet ne i kemi. Por e që mua më shqetson dhe që aspak nuk është teme opinionit, është një problematik që daton me vite dhe që pat goxha premtime që do të regulohet si çështje, është pozicioni dhe roli institucionit deputet. Forma se si po propozohet kjo ndryshim regulore, fatkeqësisht pra pasaj e ka atë tendencën e keqe për të llogaritur deputetin vetëm si makineri votuese dhe asgjë tjetër. Sepse tani të propozosh për njerëzit të cilët janë të pamundur fizikisht, janë të smur, apo, dhe mos jenë prezent, që të munden online të jenë prezent dhe të marrin pjesë në seancë, ça në kupton marrja pjesë në seancë? A duhet deputeti të jetë vetëm ai i cili e bën 61-in për t'u askuaru? Apo duhet të jetë deputeti përfaqësuesi i popullit i cili duhet marr fjalën dhe të flasë aty? Dhe në një situatë me këto, siç e kategorizuam të sëmurët me COVID-19 raste hipotetikisht në një rast i rënd. A ka i mundësi fizike që të marrë pjesë në seancë, po të marrë pjesë tamam në seancë, dhe jo vetë të jetë një numër shtes i cili do të marrë pjesë aty. Formën, se si propozohet kjo, t'jeni të bindur, do keni disa kryetarë partish që se kam pas zakon kur që t'jenë prezent në seancë, e në përmjet kësaj do t'ju mundësohet që çdo herë të gjenë një shkak për t'u izoluar, gjoja kam pi kafe me ndonjë kushuri. Në kellajat, kellajat të kase pas kam dilemë. Pastaj, ne kemi edhe një shqetësim tjetër. Në qo se keni ndjekur seancat... Mujhe li samu zaradi dinamika në rëzgovërot, bide ki gi respektiram vashit e stavu i së razbire kja du razvijete vashit e teza, no online rabota i në parlamenti ne e nešto što ne go gledame vo Evropa, duri i vo zapadno evropskite demokrati. Da rečeme, senatot në Španija zasedavaše online za да ја потврди последната ратификација на протоколот за Северна Македонија да стане членка на НАТО. Така што не станува збор за нешто што ние го измислуваме. Гледаме дека, еве сега, Министерскиот состанок на НАТО се одржуваше онлайн. Советот на Министри на Европската Унија заседава онлайн, да речеме. Така што се обидуваат институциите, државите да се прилагодат на новата ситуација. Мир, ју сот по бони дебат ме ни депутет и цили ешто по бони не танишме, пор еден калуар. A dini që unë jam deputeti të cilit i është manipuluar vota kur e sill ligji për përdorimin e gjuhëve. A jeni të vetëdijshëm, po ka është bërë lajm gjithandej që Zjadin Selas votoi për ligjin, që s'ka votuar as pak e gjithë. Dhe a dini që kjo asesi... Në të adhë që posledica në asesi, në asesi, problem, a, nuk është teknik, problem teknik, sepse në parlament ka dy monitor, flasë në salën poshtë. Në njërën në cilën janë vetëm numrat, dhe nga njëra anë janë me ngjyra në bastë të ulsës të çdo deputeti, a është e gjelbërt, a është e kuqa, apo është në verdh, në varësi të votës që e jep. Apo jo, pse nuk ma jep, unë e kam kërkuar nga Talat Xhaferi që të ma jap e këtë incizimin e këti monitorit të ndej, që çifët është problem teknik. Pse problemi teknik ndodhi pikërisht ke Zjadin Selë? Kryetari i partisë dhe deputeti më i zëshëm që ka kurzu edhe numrat e qeverisë në 100-100 e parë me sjelljen e ligjit për përdorimin e gjuhës. Ama si te gozmaja ishte... vashet politiki staf po, di, vo vrska sa ta tema, e vërtet, deka, e vërtet, po jo, unë duat dal, dal dikun tjetër, po jo, është skandaloze, unë s'kam dashur që ta problematizoj më tepër, por imagjenoni se deri ku shkojnë, jo, është në edhe votimi tjetër me dorë, kur kemi votuar për shumicën e Badenterit, po si do që tjetë, që dëshmon. Ne, nu, hajde da se vratim në ova nashe vërtim. Po këtu duhet këthejmë. Në këtë përbërje parlamentare, në qofë se keni vrejt paraqitjet e deputetve të koalicionit, alianca dhe alternativa, ju lutëm, vetëm këthejni këto paraqitje dhe shifni. Nuk ka fjalim në të cilën me pa drejt, kryetari parlamentit nuk ndërhyn, nuk mundohet që ti nxjerr nga tema, ti pengoj në fjalë, imagjinoni çfarë mundohet në këto seancat online që do të jetë. Nga në tjetër, është shumë e rëndësishme konsensusi. Të sillet një konsensus, me fjallë tjera, ke argumentet që... Në gospojnë e sela, ako e konsensus, zaradi konsensus,
Не знам колку држи, бидејќи... Аргументот ќе ју и пордорни, ун си кундер аргумент кам кта папјекурин демократике та институционеве тона, прт мар шему и пастај та сеанцаве ќе им бан натоја, та сеанцаве ќе им бан... Но што се последиците од ова? Парламентот е, речи си, нефункционален. Вие ќе речете тоа е последица на малото мнозинство. Но мнозинството се докажува при гласање доверба на владата. Понатаму е обврска и ваша и на другите пратеници да обезбедуваат работа на парламентот. Не е само на мнозинството обврска тоа. Диони, Шумица капор детуир цигурај Шумица. Джажете нише минимуми. Мнозинство, да. Нека ми, не енга на тијадар, ја ми сијел годжа конструктив. Ми këtë Shumic, sa herë që ka qenë nevojshme, për vendimet të cilat vlerësojmë që duhet që qytetarët të përfitojnë qoftë nga masat me rastin e krizës, qoftë me rebalancin e buxhetit e tjerë. Sa herë që ka pas nevojë për gjërat të tila, ne kemi qenë aty. Si parti politike për të krijuar mundësin e votimit të, me prezencë 61 deputet dhe të kalojnë edhe rebalanci i buxhetit edhe çështje tjera të cilat kanë qenë rëndësishme. A e shifni se çfarë përgjigje marrin pastaj? Dalin deputetët e Shumicës thon po ju s'keni votuar për ato vendime. Po ju s'keni bërë këtë, ju jeni kundër që qytetarët të shpërblehen. Kto janë fjalë nga deputet nga kjo studio dhe nga studio tjera të cilat i thon të gjithë deputetët të cilët janë Shumicës. Për regull, janë fakte, po duhen thënë për opinion. Dhe këto lloj manipulatorësh, mendoni ju që e meritojnë për krahje? Pastaj ka një temë tjetër. Në momentin që flasim, ka plot njerëz të cilët janë votues të Aleancës për Shqiptarët, që kanë pas vendime, dhe për herë të parë ndodh, që në të gjitha instancët e sistemi gjyqësor, këto me vendime e humbin vendin e punës. Dhe nuk përfundon me aq, po shkojnë edhe i dënojnë nga 4.000-5.000 euro, me njerë me përmbarus, në këtë situatë krize. Dhe të një ju kërkoni që unë t'jemi arsyshëm dhe i barabart në institucion, këtë e kërkoni edhe kryeministri i vënd. Apo? Sa janë barabart njerëzi që unë i përfajtsoj për para institucionet? Diskriminohen dhe shkilen për ditë vetëm sepse ato kanë bindjen e tyre politike. Dhe prandaj, me që dikush do në t'jemi të barabart në parlament, do duhet t'jemi të barabart gjithandej. Unë nuk kam thënë që kemi qeveri stabile, Shumic dhe qeveri 4-vjeçare. Ai që ka thënë, le ta mbaj, fjalën që e ka thënë. Da, i vi imate obrska kako pratene, gospodin Sela. O? Ne završua vaša të obrska so to e što ste... Unë obligimet e mija si deputet i mbaj, unë jam në seancë. Unë shkoj në seancë, ashtu si shkojnë edhe deputetët tonë, janë aktiv në seancë, marim pjesë me këndvështrimat e tyre, në lidhe me çdo propozim që jepët, Dhe kemi, më gjino, absurdi shkon deri atje, sa që ne po akuzohemi pse kemi bërë amandamente edhe për buxhetin. Nuk e di, çfarë është duke ndodhë? E kamufluar me dëshirën për pushtet, u duket sikur gjithçka do duhet të jetë në shërbim të tyre. Sa shkruajnë? Работи кои што се сега актуелни, што ќе гласате, што нема да гласате, разбирам дека деловникот е неприфатлив, мислам измените на деловникот, тие нема да ги гласате. Од овие тековни прашања поврзани со четвртиот пакет економски мерки, буџетот е сега во комисијата за финансирање буџет, наскоро ќе се најде на пленарна седница, ако бидам зајадлив, ќе ве прашам веројатно со законот за финансирање на политичките партии не би имале проблем, би го гласале, бидејќи тој треба да ви обезбеди екстра пари и на вашата партија и на другите партии. Јо, нука ка азјат кеќе ќе то сигуровен пари нга буџети и штетит субјектеве политике. Сепсе në кët момент субјектеве политике јан мот паварвра. Dhe rreth tyre nuk kanë njerëz që janë të korruptuar dhe që tentojnë që të korruptojnë subjektet politike duke i financuar për subjektet politike. Po, e druga tema, dalin po, për mua është shumë e qartë. Dalin analistin ataka. Jo, për mua është shumë e qartë që qeveria s'ka nevojë për këto mjete të cilët ndahen nga buxheti i shtetit, partitë që janë në qeveri, flas, me BDI-ja e LSDM-ja. Nuk ka nevojë për këto mjete sepse ata kanë burime tjera. Kështu që i bëj apel qytetarëve që gjithë këto parti të cilët tregojnë zemër gjerë për shkak të krizës
nuk ju duhen mjete financiare dhe duhen t'i çojnë të qytetarët, le të dyshojnë që ato parti politike janë ato të cilët u vinë përqindje çdo ditë në arkat e tyre të subjekteve politike. Në ima i akti ku është të treba të obezbedat pari në vistin e zagregjanit. Pa tjetër, dhe ka mundësi dhe ne nuk kemi bërë pengesë asgjë në drejtim të kësaj. Ndërsa për paketat e cilët ju i përmendni që kanë bëjnë me qytetarët, ne kurse kemi bërë problem dhe s'do vazhdojmë që të bëjmë problem për këto paketë të qytetarët, të cilët synojnë që t'ja lehtësojnë situatën qytetarit në këto krize, Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa besoj do t'jenë aty për të dhënë kontributin e tyre. Ne shpesh herë, jo vetëm tani, por edhe përpara zgjedhjeve, ne çdo herë kemi dhënë kontributin ton si subjekt politik duke propozuar masa. Masat të cilët nuk janë paraparë me paketin e dytë dhe janë paraparë të njëjtat propozime që ne kemi dhënë në paketin e tretë. E gjithçka. Natyrisht janë çështje që ekspertët i kuptojnë më mirë që i kemi brenda partisë, nuk jam unë ai i cili do të hyjë në detaje në këto gjëra, por ne kemi dhënë kontributin tonë, nëse e shihni në periudhën që ka kaluar, po kemi dhënë kontributin. A nëse dikush i duhet për nevoja politike ndonjë kontribut, ajo. Државата е во деликатен политички момент, не само поради ова што се случува во парламентот, реков тој е речиси нефункционален. Бугарија го блокира почетокот на преговори на државата. Премиерот даде едно интервју кое што предизвика многу реакции. Македонската опозиција е на улица, протестира, блокира секој ден. Ајде неколку прашања имам на оваа тема. Прво, што мислите вие за интервјуто на Заев, кој што го даде за БГН, за бугарскиот медиум, кој што предизвика толку многу реакции дома? Го гледавте вие? Po, e pash, e pash. Nuk jam unë ai që duhet vlerësoj intervistën që jep në një kryetar partije, gjithë se cili shprejhë qëndrimet e veta në intervistat të cilët i jep. Unë naturisht që me kuptoj që ai në situatën që ndodhët nuk ka se çfarë intervistë tjetër t'jape, sepse realisht pretendimi për të bërë pjesë e një unioni në të cilën ka edhe shtetet tjera me të cilët në të kaluarën mund të ketë pas edhe konteste nga më të ndryshmet, natyrisht që do një kujdes në formën se si paraqitet, sidomos kryeministri i një vend. Dhe në drejtim të kësaj, unë nuk shoh ndonjë skandal, një çështje skandaloze. Por interesno ako go analiziramo niz prizme na jedna vaša izjava na jedna debata koga rekovte, Bugarija kako se ušte da ima teritorijalni pretenzij kon Makedonija? Disi, mun vjen keq që nga intervistat e mija, nga deklaratat e mija, meret vetëm një titull dhe një pjesë të asaj që unë e them, pa e shtjeluar, dhe me këtë bëhet pastaj gjë e madhe në opinion. Para punës, deklarata e ime, nuk është deklarat, por është thjesht një paraqitje ime që është bërë me rastin e 108 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, domethënë 28 nëntor të këtij viti, për zhvillimet të cilët kanë qenë në fillim shekullin e 20, nuk ka pas të bëjë me ndonjë aktualitet politik. Dhe natyrisht kur flet në një kontekst kohor të tillë, pjesë e atyre zhvillimeve nga e kaluara, natyrisht që ka qenë Bullgaria, Shqipëria, Serbia, Greqia, ku di unë konferenca e Londrës e gjëra të tilla. Unë jam keq kuptuar aty se unë kam thënë se cili është percepcioni që krijohet tek Maqedonasit në momentin që kontestohet identiteti dhe gjuha, dhe nuk kam thënë diçka tjetër. Apo? Por realisht unë mendoj që kjo çështje do një zgjidhje, dhe duhen të zgjidhen. Unë them, e di si, kam bindjen që prapa kësaj mburoje që i krijohet qeveri Zaev 2, në përmjet kontestit me Bulgarin, që ndrojnë edhe gjërat tjera që ne s'po arrim që të mbajmë ledhjen e parë ndërqeveritare me Bashkimin Europian. Në primer? Korrupsioni, mungesa e shtetit të së drejtës. Qeveria Zaev 1, një merit ka. Në qoftë se ka autorësi që procesi i antarësimit në BE është reverzibil. Këtë merit nuk e ka Edi Rama, nuk e ka Kodion Vučići ose ndonjë kryeministër ose president i shteteve në rajon Ballkanit Perëndimor, por këtë merit e ka ekskluzivisht Zoran Zaevi.
Nëpërmjet, po e shtjelloj. Nëpërmjet aty procesit famshëm gjyqësor zhvatje. Qeveria Zaev një gjithçka që bëri, bëri që nëpërmjet këtij procesi zhvatje të mbyllet një prokurori e cila kishte përkrahjen e faktorit ndërkombëtar. Përkrahjen e perëndimit, përkrahjen e Francës, tani ta shtjelloj idenë se se kuptuat, apo. Për krahin e Francës, sidomos, dhe ishte Franca të cila vëndoj veto para një kohë. Dhe e bëri procesin reverzibil për këtë kamerit. Dhe prandaj them që kjo tema me Bulgarin, vetë se imbulon... Reverzibil e procesot e konikuzemat kandidatës kjo status, to e reverzibil. Reverzibil është procesin në qofë se nuk i plotëson kriteret. Në qofë se nuk i plotëson kriteret. A, vje zboruat e za novëta metodologia, o, pra, metodologjin, për këtë fem, se vove dhe za procesot dhe bide, bide reverzibilet. Ne znam, dali gi slushafte, da rečeme, Ursula von der Leyen na dodeluvanjeto na една награда на Заев пред некоја недела во Брисел, со какви епитети зборуваше за македонскиот премиер. Дали Борел го слушавте? Заев доби една награда за човекови права во Берлин пред десетина дена. Урсула фон дер Лајен е припадничка на партијата на Ангела Меркел, десничарска партија, председателка на Европската комисија, со многу пофални зборови, зборуваше за негова историска мисија и така натаму во регионот. Така што не се совпаѓа тоа што таа го зборуваше со ова што вие го зборувате. Сега, а то порфајцусит на Башкимите Европијан нук јан ќуетар да Македонија се бери. Да та да се сите нук јатој на рефанат dhe në kushtet që jetojnë qytetarët e Maqedonisë së Veriut, kur përveç krizës ekonomike në çdo veprim dhe gjatë kohës që qeveriset u vritet shpresa për të jetuar këtu, në qoftë se do të kishte një emision historik e para që do të bëhej ishte do të ndaleshin shpërnguljet e njerëzve nga Maqedonia e Veriut, unë nuk kam vërejtë që po është ndalë ky ritëm, po përkundrazi, po zhvillohet, edhe në situatë krize, pandemie, botërore, vazhdon ritmi i shpërnguljes e njerëzve nga këto troj. Kështu që, titujt që jepen edhe për efekt vullnetit mirë, për dhe një dorë politikanve të cilët janë gatshëm që të cilin kompromise, apo? Por, unë, ato që thash pak më herët, unë besoj që e kisha të bazuar në fakte. E vërtet është që zhvatja ka ndodhë në periudën e qeverisë Zaev I. E vërtet është që si rezultat i kësaj, këti procesi, sepse duhet të bëhet proces në mënyrë që të mbyllet prokuroria speciale, sepse ishte institucioni me besueshmëri më të lartë tek qytetarët, a ju kujtohet? Institucioni me besueshmëri më të lartë, absolute, tek qytetarët, pa marrë parasysh dallimeve politike dhe etnike, ka qenë prokuroria speciale. E forma për ta mbyllë këtë prokurori speciale është për ta njollos ata me krejun e kësaj prokurorie speciale. Nuk them që është e pafajshme, po kjo nuk do të thotë që duhet të mbyllë një institucion i cili ishte shpresë për rikthimin e shtetit të së drejtës. Dhe kur flasim për drejtësinë, mos harroni asnjëherë. Kur flas për drejtësinë, çdo herë fjalën e kam për lirin. Sepse një shtet i cili nuk respekton edhe një Velam, vije точно знаете која политичка партија какви ставови имаше во тоа време, немаше две третини за да се продолжи мандатот на специјалното јавно обвинителство. Po si, ne aty edhe pse kishim qenë në opozit, ishim në opozit, e krijuam të shumicë, ne ishim aty dhe vazhdimisht kemi thënë që duhet ti vazhdohet. Mandati prokurorisë speciale. Ashtu si që u siguruan 2/3 për ligjin për prokurori, ashtu si që u siguruan 2/3 për kushtetutën, mundeshin, po pak rëndësi ka tani, po fjallin e kam që duheshte, kjo është rezultati i qeverisë Zaev I, që erdhi në emën të shtetit të së drejtës, në emërin të ndërtimit të shtetit ligjor, dhe që pastaj bëri çmos që shkatroi institucionin i cili ishte shpresë për rikthimin e ligjit dhe rregullit dhe rendit këtu në Maqedoninë e Veriut.
Тани, дошта, дошта, дошта. Предметите се во суд, истрагите се во обвинителството. Дошта. Така што тоа што обвинителство е тука. You can dread дошта курсони ќе дуј третат, нук до сигуроаш им дошта, по ја прошкак та те депутетвета во Мороса, се нук е дит кој тиши. Дошта прошкак та башкими демократик во интегри. Може би. Може би, може би. На почетокот рековте дека во интервјуто на Заев за БГНС гледате обид на еден премиер, нели сепак да стигне на некаков начин до тамошната јавност, до тамошната влада и така натаму. Реакциите овде силни, особено од македонската опозиција. На улица е ВМРО ДПМН, е заедно со Левица. Како гледате на тоа? Јо, нешто декларат ќе јап. Кам кој дес пора тоа дрета универзале ќе дуат и гарантовани што нири на бот. Апа. Дека нук му тием кундер и дес пор протестуар дикуш. Гиндер механизмот ќе кандор опозита што не е протест. Оште е руг. Апа. Пор са кох ќе тоа протеста е антиета, дека нук ќе анта думшме, нук казиот кеч. А со држината нивна, пораките од нив што се испраќаат, последиците од тоа, политики што ви произлегле утре? Диси, не ќе обсе шифнице си кан шкуар мрдењет ме Булгарин, га Паварсија и Македонијс, дери сот, нук është марвешја е пар ќе është аррит ме Булгарин, ајо е 2017-ës, për фќинсите мир. Ка пас ни марвешја е ма херт, në 1999-ën, Kryeministri ishte Lupqo Gjergjevski. Ta veshët deklaracija, ako sme precizni, ne odeshe vë parlament. Paka shumë, kjo ishte. Imaginoni si ishin rolet atërë. Ajo që është qëtësu se për mua është nëse pse këto dy subjekte politike, Vëmëroja dhe LSDM-ja, i ndrojnë pozicionet e tyre ka shi Bulgaris në varsi a janë në pushtet apo janë në opozit. Kur Vëmëroja ishte në pushtet vitin 1999, deklaratat e eksponentve të LSDM-s ishin akoma më tashpra se sa deklaratat e eksponenteve të Vëmëros tani. Dhe tani i pëndodhë një situatë e kundër. Edhe sjellja e kryeministrave është paka shumë një shablon, një soj si kryeministri Zaev, këshu janë sjellë dhe kryeministri atyre në momentin kër janë hapur këto. Që kërga Miskoski ke bide premjera, sjellë ke bide delu në gohet të vlada, robotit e kese smena. Ka diçka tjetër, ne kemi treguar që jemi konsistent në qëndrimë të tonë. Vazhdim si. Dhe unë nuk e ditë se cila mund tjetë, dhe nuk jam tu për të mbrojt dhe për të bëj avokatin asë një kryetari parti, sepse fund-fundit ne jemi në opozit, nuk është që kemi në marveshje medikant, por jemi në opozit dhe... Ne, po që më ovje temi i sega do kraj, eve dhe iskoristam vashite zborovi, ovje temi se od nacionalno značenje, ne se od lokalno značenje, vi zborujete za koalicija na lokalni izbor. Cila tema? Co vëmarom. Ovje od Gusto Bugarija. Ne nuk kemi ndo një marveshje, ne jemi parti opozite dhe partit opozite duhet të thonë vërtet. Kjo është si regu. Dërsa në qofë se keni ndo i dilem tjetër, jam për të përgjishtu. Sytë opinionit, jo të ujë. Urnone? Ne, ne. Kako se veli, mislam të ka dobro me razbirate što vi kažem, bideki vaši se izjavite, pove kepat izboruvate za njih, кога ќе ве прашаат за ставовите на ВМРО ДПМН поврзани со Грција, Бугарија, законот за јазици, велите, тоа се теми од национално значење. Кога ќе дојде ред за нив, ќе разговараме, ние не одстапуваме од нашите ставови. Сега зборуваме потенцијално за соработка на локалните избори, а таму се некакви други теми важни. Ако коректно ве цитирам. Јам прегиѓа че уни кам вен, кур јам пјутур. Хипотетикишт, korekte do t'ishte kjo. Kër janë pytur hipotetikisht, a do t'kishim bërë në koalicion me Vëmëro Dëpëmënin, për zjedhe lokale, duke pas për asfysh që Vëmëro Dëpëmënin e kundërshton mërveshën me Greqin, mërveshën me Bulgarin e tjere tjere, ligjim për gjuhën e gjithë. Te janë pytur hipotetike... Njama i mëshin izjavi vë najava na mëzhna koalicija. I od Vëmëro Dëpëmënin, ne nuk për zjedhe lokale. Pa i toa e napredok golem, sega da bidem iskreni. Golem napredok e i toa vo jedna izjeva koja što ne isključen. Të drejten për të bërë manovrime ekskluzive që dalë dhe të luja avokatin mbrojtës për Trajko Veljanovski në gjykat e pas ka Zoran Zaevi? Ne znam to, njegu kjegu prashe. Po më prandaj themë, kur ti hapim ato temë, mirë është jetë edhe i prezent. Që ti flasim të gjërë. Apo, unë nuk themë që
Alianca për Shqiptarët ka pas një aktivitet të përbashkët me partitë djathta, me gjithë të rajonit. Dhe kjo tani po nis të servohet në opinion në format më ndryshme. Apo, hipotetikisht a kemi tendenca për të bë koalicione gjithçka. Njëre para punës, koalicion para zgjedhor, Alianca për Shqiptarët, për sa kohë që ka tema etnike të hapura, nuk bën më asnjë parti politike. Durina lokalizbori. Mos keni dilema. Mos keni dilema. Po pra, listat për bashta për këshiltar ne s'kemi ndërmend as me LSDM, as me VMR. Ne, as a gradonaçalnici. Tani, a e keni parasysh për çfarë bëhet fjalë? Se aty ka sistem majoritar. Apo? Në qoftë se keni në një njeri i cili ka besuar në veten dhe i ka fituar zgjedhjet në struge, keni këtu përpara. Dhe në qoftë se keni njerëz të cilët kanë bërë lojë matematikësh, që një kandidat nga i treti ta nxjerrin dytin, që shfrytëzojnë gjithë mekanizmat shtetërorë në krye me Zaevin, dhe bashkë krah për krah me Zeçevićin edhe me Lupe Bashkovskin, Ali Ahmeti ka ardhur ka fituar strugë. Për 15 minutë. E në qofë se ju mendoni që unë do të lejoj Ali Ahmetin si e qingj i mirë që cilët herandej e rgëndej, jo gabimik. Se unë e kam për obligim, unë jam kryetar për ti, unë e kam për obligim ta sjell demokracin brenda shoqërisë shqiptare këtu në Maqedoninë e Veriut, sepse 18 vite shqiptarët jetojnë në monizëm. Ne pravite për disbor në koalicija su një jedna makedonska partija, dali ke pravite koalicija vë smisla në podëshka në kandidati za gronaçalnici? Për të do të vlerësoj Kuvendi Qendrori Partis. Kuvendi Qendrori Partis është organi më i lartë. Natyrisht, kur nxjerr dikën gar, ti nuk mund t'ja marrësh të drejtën që ai të hyjë edhe të bëj koalicionet e mundshme, marrëveshjet e mundshme për të arritë që të fitoj. Apo, unë nuk do të nxjerrim në gar kandidat të cilët do të humbin, por ne do të nxjerrim në gar kandidat të cilët do të fitojnë. Dhe kandidatët e kanë të drejtën që të koalicionojnë në nivel lokal me gjithë aktorët politik që ato mendojnë në mënyrë që të arrijnë fitoren. Ndërsa partia politike koalicionin e vet para zgjedhor e shpreh me listat për këshilltar. Partia votohet te lista e këshilltar. A është kështu? Ve gledav vo eden vash, може би, от последните телевизиски настапи, зборувајќи на темата Бугарија, односот на Бугарија кон прашањето за македонскиот јазик, македонскиот народ, неговата етногенеза и така натаму. Рековте, може би сега е моментот да расчистиме дел од отворените прашања кои што ги имаме и дома, меѓу другото. Нека помислат дел од тие политичари сега засегнати од тој однос на Бугарија, да речеме како е дефиниран албанскиот јазик во Уставот, како јазик на 20%, како е дефиниран во Законот за употреба на јазиците, како јазик на 20%. Па, меѓу другото, ако не се лажам, на крај дури најавивте можна иницијатива за промена на Уставот. Тоа го кажавте, како да кажам, како сепак како можност која што ќе остане на можност или планирате навистина нешто да преземете во таа насока? Не планификојм. Ме че нисам дебатин ме кта темен че да дуат та крај мунцин бренда пр бренда легислативи тон, që edhe deputetët kënë mundësit në bajnë seansa për shpije, ja, ne do e hapi me temën e gjuhës, po leta parashikojmë edhe këtë pjesën që pastaj të marrë kuptime dhe regulorit. Apo, që e nisën. Mendoj që janë pjekur kushtet për shkak se njëre, para punës është ashtu, si që kam thënë. Unë i kuptoj atë kur preken Maqedonasit, kur dikush ju thot që gjuhë atyre duhet quhet vetëm gjuhë zyrtare shtetit. Apo? Sepse unë jam në një pozicion në të cilën gjuha ime, Shqipe, gjuha e nënësime, definohet me definicion që është akoma më skandalos se sa atë që propozon Bulgaria për Maqedoninë e Veriut. Gjuhë që qenë ka edhe ndryshme nga maqedonishtë. Gjuha Shqipe është gjuhë Shqipe dhe çdo gjuhë është ndryshme nga njëra tjetër. Dhe mendoj që aq më tepër që kësaj i ka paraprirë disa deklarata publike, ju kujtohet kur u bën ndryshimet kushtetuese, ne kishim një ndër amandamentet këtë çështjen e ndryrimit të definicionit, por si hetimi i kryeministrit asaj kohe Zaev,
Arsyetimi i kryeministit asaj kohe ishte që nuk kemi mundësi ta bëjmë tani, sepse nuk është hap ajo pjesë e kushtetutës që ndryshohet. Në ato pjesë që ishin hapur në disa ndryshime i bën, sepse gjithë popujt të tjerë në Maqedoni quheshin përkohshëm, vetëm jetojnë. Dhe kjo kur i thuhet tjetri vetëm jeton, do të thotë s'ke pas kaluar. Nga idenë që s'ke edhe të ardhme. Dhe këtë pjesë në preambull ne e hoqëm, dhe disa ndryshime të tjera si njohja e Kosovës me kushtetutë etj. Etj. Dhe kjo kishte deklarim publik atë nga zoti Zaev që po është e drejtë dhe kjo duhet bërë, por në momentin tjetër kur do hapet kushtetutë. Në të njëjtën vijë kishte një deklarim edhe nga ana e kryetarit VMRO zoti Mickovski që po nuk duhet të ketë definicion mbi 20% në 20%. Dhe tani është e radhës që unë ta testoj, janë vetëm deklarata për të dukur simpatik dhe tjoshën nga votuesit shqiptar, apo e kanë me gjithmonë. Formën për ta dëshmuar këtë veçmë ekziston, sepse një për të iniciuar ndryshime kushtetuese duhen 30 deputet, dhe shqiptarët i kanë 30 deputet, po kjo nuk do të thotë që unë këtë ndryshim kushtetues do të doja ta arrij vetëm me 30 shqiptar, po do të kenë ofertë të gjithë grupet parlamentare që ta nënshkruajnë iniciativën, në mënyrë që të rregullojmë një padrejtësi. E bukur ishte, dhe unë e shfryzërasin të falenderoj, deklarata e presidentit me rastin e ditës alfabetit të gjuhës Shqipe, ku fletë për rëndësinë e gjuhëve, dhe i konstatimi që kur dikush konteston gjuhën dhe kulturën, ka për qëllim që do të kontestoj, do të shkatroj si identitet. Apo, e njëtë apo në dhe vetë. Si shqiptar. Ke se soglasit të me dhe ka sepak ima edhe në obshtestven konsenzus za toa, dhe ka sepak albanskjot jazik e oficialen jazik, albanskjot jazik evo oficialno potreba v ova zemlja, i vo soglasno s ustavot, i vo soglasno so zakonot, i deka vo ta smisla na obshtestveno nivo nikoj nema problem so toa deka to jazik se vika tak. Se vika albanski jazik. A te pse mos qëndroj në kushtetut? Ne, sepse borete... po shkuam, nuk duhet të kesh kuptojmë, po shkuam me të njëjtën logjik. Gjua Maqedone ekziston, është shkruar në kushtetut, njerëzit e flasin, ka përdorim zyrtar, pse duhet t'i pengoj Maqedona se që dikush t'i thot vetëm gjuhë zyrtare dhe jo gjuhë Maqedone. Po shkojmë me të njëjtën logjik, që bëni kundër argumentin ju, apo jo? Sepse unë e kam përgjigjen, është çështë e digniteti njeriu. Ne Giranja të strana në Bugarija e nuk po sushtin skot ku kohë është zbëruar. Njerëzit për nga natyra duan të trajtohen me dignitet dhe të barabartë. Dhe kjo është një ndër cilësitë e njeriu. Kështu janë ndërtuar. Pa marrë parasysh ngjyrës, përkatësisë etnike, gjuhës të cilën do të flasin. Prandaj mos i bëj tjetrit kurrë atë që s'ia dëshiron vetes. Ardhë koha që edhe kjo çështje të rregullohet me kushtetut ashtu siç duhet. Për mua, kjo çështje duhet të rregulluar në vitin 2001. Çështja e gjuhës dhe jo aty definicioni. Ato definicione janë të asaj periudhe të cilën unë shpesh e përmend, që nuk duhet të sillen konteste të fillim shekullit 20 dhe të na krijohen probleme tani për antarësimin në Bashkimin Evropian. Edhe këtë definicion e ke të vitit 1920. Ne znam da mi je poradi to što osvan albanski od oficijalno potreba u nekoj opštini se i drugi jazici, pa se barala formula kako da se flasim, po ka, i to po natyrisht propozimi ju duhet ta rregullohen, nuk e marrim të drejtën që edhe kategori të tjera kushtetuese të bashkive etnike që janë përgatitur, që janë të emëruara në preambull, ta humbin komplet të drejtën e përdorimit të gjuhës. Për përdorim zyrtar në nivel shtetëror, dihet cilët janë dy gjuhët zyrtare, janë maqedonishtja dhe gjuha shqip. Apo, kjo është edhe një konfirmim më tepër, edhe i gjuhës maqedonin që ofse doni ta merrni në këtë, në këtë drejtim. Ja pishuvali dhe këtë predullë. Ndërsa, dhe shtë asë qaroj këtë. Ndërsa, për pushtet lokal, natyrisht që do duhet rri që çdo gjuhë, në nivel lokal, që e flasin qytetarët të cilët janë mbi 20%, natyrisht që do të jetë gjuhë zyrtare, ose mund të thuhet gjuha në vend 20%-shit që mos ketë përsëri dilema, gjuha e popujve që janë përmendur në preambull, nëse janë mbi 20% në ndonjë komunë, të fitojnë të drejtën e përdorimit të gjuhës. Go pishuan kur vekë predlogot. Dali go pishuan nekoj predlogot, bëdeki rekoft imate namera da im go dostavite. Ne jemi duke punuar në disa ligje, të cilët do duhet të ndryshohet. Një ndër ato ligje është edhe, në më thënë, propozim ligj për ndryshime kushtetuese për gjuhën, një ndër ligje që është gati është për në shtetësit që ne e kemi
premtuar para zgjedhje dhe brenda 100. Dostaven. Në këtë seancë ne kishim gati prej seancës së kaluar, por kishte probleme kuorumi e çështje të tilla dhe e lam që hajt mos e japim sot për nesër, e lam që për këtë seancë të dorëzohet ky ligj për nështetësit, aq më tepër që është urgjent për shkak se pritet që të ndodhe edhe regjistrimi i popullsisë. E, tu asa ka vdove prashem, kako fe vashe të stafkon zakonot zë popis, bu imate videno, imate problemi së toj zakon? Ligji i cili ka qenë në procedur për para se të shpallën zgjedhjet, ne kemi pas një qasje të propozim ligji të atërshëm, tani unë nuk shoh, nuk e kam propozimin a ka ndryshuar diçka apo jo, sepse propozimi për quajtur që ka propozim dhe unë ta kem, të duhet vi në procedur parlamentare, që ta di që s'kartë në procedur parlamentare, akoma, ai ligji cili ka qenë atëherë në parim, un them që është i mirë, s'është i keq, apo s'është tendencioz. Por nga ana tjetër, ne do të ndërhyjmë disa çështje të cilat vlerësojmë se duhet ndërhyrë. Për shembull, do duhet definohet saktë në ligj, quhet numri i përgjithshëm i popullatës. Si me këto definicionet 20%, 50% e tjerë e tjerë, regjistrimi i popullsisë merr dimension politik dhe është i rëndësishëm. Apo ose përfaqësimi drejtë adekuat. Skandaloze ishte ideja që të hiqet grafa etnike nga regjistrimi, po të jetë lidhur për kushtetutë që të kesh grafë etnike, sepse përfaqësimi drejtë adekuat ta imponon idenë që qytetarët të deklarohen se si ndihen ata. Apo ja. Vije po ponuvat izjavi pred da se kandidirate za pratenici i deklarirate etnička pripadnost tamo, me gjithë drugo të zato što to anosi pravo. Po, naturisht dhe prandaj duhet jetë në regjistrimin e popullsisë që bëhet. Kjo është një segment shumë i vogël që e thonë ju. Për shembull, LSDM-ja imson aktivistët e vet, kryetar degësh e nëndegësh, që me deklarat të japin një deklarat tillë, siç e japim ne për të deklaruar për të fituar drejtën e votës së badenterit, që deklarohen shqiptar ose turz dhe u azen vendin e punës shqiptar. Kjo është e dënueshme me ligj. Dhe kjo flet që ky koncepti që ky koncept, ky koncept të samoopredeluvanje. Pse fakte to atë ka. Pasko gabime ke. Ama ima ima na popis manipulim. Ky është manipulim. Ama na popis ima i të drejtës për vetë deklarim. Na popis ima marsovci. E dëgjoj, ka diçka tjetër. Nuk është e vërtet që kjo nuk mund të rregullohet, edhe për momentin që flasim. Sepse gjithë se cilje ka të shkruar për katsin etnike. Në librin e Amzës, dikur ishte edhe në certifikatat e lindjes, për shkrunte për katsia etnike. Ama, dhe kjo duhet këtyrë. Ama, zërë në lugje të ne jam e nuat e tiqka të pripër të zvotekot në svojot gjivot. Ka diqka tjetër. Dete o dvajca Albanci o Severna Makedonia, rode Novo Germania, shto ke bida? Unë dhe ti jemi ato që kanë qenë nëna dhe babajin. Ndërsa, ato fëmi do t'jen ata që kanë qenë prinderit e tyre. Përkatësia etnike nuk lejon. Përkatësia etnike nuk lejon zgjedhje. Të drejtën për të besuar në Zot, në religion, e ka gjithë se cili të zgjedhë. Do në tjetë i krishter, do në tjetë musliman, do në tjetë budist, apo do në tjenë ateist, është e drejtë që ti. Përkatësia etnike është qështë tjetër. Është çështje tjetër. Dobro. Nemam më shumë vreme sa ju thoni që ka njerëz të cilët u duket vetja që janë, ku diun, shpirtërisht shumë të din përdorin satirën dhe shkruajnë marsovs në regjistrim popullsie. E kur të vijë ai njerëz që të kërkojë të drejtën për të punësuar, do t'i thuhet që kështu bashkësi etnike nuk ka të regjistruar as Maqedoni, po nuk ka të regjistruar diku në botë. Kështu që ne proizlegojmë. Kjo është sepse me këtë e lidhet aty. Apo ja. Dhe do të shohim në qofë se do të lindë një popull i tillë dikur, do ta marrësh edhe atë drejtë, s'ka asnjë problem. Od 1 do 21 april treba da se održi popis, do bërem takvi se projekcijit e sporet ova shto e në pishën. Do të dilojmë vetës edhe një dështim të radhës. Da, sporet vas treba da se održi popis. Po pa tjetër, përveç këti dimenzioni politik që unë e përmënda, ka edhe dimenzion tjetër, ne duhet planifikojmë të dim sa kemi nxënës, sa kemi objekte, sa kemi, cila është situata ekonomike, tjere tjere, janë çështjet të cilët i planifikojmë, parashihen me regjistrim. Nga në tjetër, ne kemi vërejtje shumë dhe mendojmë që duhet një reform e tërë e ligjit për zgjedhje.
janë hapur goxha tema në lidhje me numrin e votuesve, me votuesit fiktiv, që sot e kësaj dite s'kanë gjetë zgjidhje. Një bazë e mirë për të nisë gjithçka që të rregullohet dhe të hapen këto tema dhe të zgjidhen, është regjistrimi i popullsisë. Dobro, toliko je vreme to. Blagodaram što bevte delo 360 stepeni. Se nadam da imav mi interesen razgovor za gledačite. Pa ne deli prštesi. Po pauzata je sabotažata. Секоја криза раѓа потреба од мајстори. За среќа оваа не е воена, па нема потреба од реставрација на тенкови, туку е обштествена, уште и меѓудржавна. Па се прават поправки на други делови, како оние кои припаѓаат на историјата. Природата тогаш предупредува на внимание од можни потреси. И дека... Јачината на земјотресот беше со рихтерова магнитуда од 3,5. Земјотресите се должат на активноста на регионалниот Скопско-Кјустендилски расет. Може да продолжим? Сигурни сте? Прашањето на сигурноста никогаш и не било предмет на дискусија. Таа сама по себе се подразбира кога постои непоколеблива цврста и фактичка убеденост за тоа кој е кој и што е што. Но има неверни кои постојано манифестираат скептицизам и сакаат да стават непотребни црти, дури и таму, каде што тие одамна се одбележа. Ова очигледно ја премина црвената линија која што ја немаме утврдено. За жал ја немаме. Иако самоповиканите граничари велат дека е поминато нешто што не е утврдено, сосема е јасно за што станува збор. И никој од тоа не треба да прави фама, бидејќи тоа не трае одсега, туку со деценији наназад, па е важно само да се диагностицира и да се трага по адекватна терапија. Ова е вирус. Сите знаат, веќе малите деца, за вирус не се дава антибиотик. Поентата е дека секој, па и претходниот тип на вируси треба да се избегне, ако може да не се фати. Ама кога ќе се фати, тогаш не бива да се премолчи, туку треба да се каже, зашто не е во ред тој да постои, а да не се знае за неговото екзистирање. Знам дека веројатно во слушалица ви вело да ме праша. Да, тоа можам да го приметам. Искусен новинар сум. Има ја следат огромен број гледачи емисијата. Вие сте ве следат и на социјалните да. Мрежи. Ама се ти, не знам да ти јавува некоја Софија се. Како не зе и вика да те праша кај имаш престој, да ти јавува некој на звучник. Сте работеле во телевизија, новинар сте, слушалките во служат единствено за комуникација со режијата која ми известува за тоа колку време имаме од емисијата. Сиот тој шум може да стане бука. Таа предизвикува главоболка која рефлектира со општо влошување на состојбата која се манифестира со најразлични симптоми. Лути ми на очите, не се бале станам, течат ми сези од очите. Караме на... Гуши ми на грлото, секој се бале. И на крајот, има ли спас, орган, кој може да се вклучи? То така наречено, Маде и Македонија. Во ситуација кога традиционално секој се обидува да си го чува задникот, веројатно е тешко, ама е храбро да се покаже се што се има на располагање. Гледавте 360 степени, ви благодарам за вниманието. Ке се видиме повторно в понеделник од 22. Пријатно. Thank you.